do të cilë këtu dy burra nga një vënd trimash, o? Po janë burat vërtet ata. Që mbajnë fjallën, o? Që mbajnë fjallën. Naci dhe Naqja! Indjekim! Këtë putove ti nuk hidhe, mure hidhe me që të keme te. Hidhe me ta, hidhe! Hidhe me ta! Nanare! I kanë dhe se do të bje për sipër, e? Na. E nema! Qa dore? A the na, vla? Na, këshuare! Na, këshu, e për shua! Na! Na që... Qa do, vla? Keshe vlaj me ndo për motrat, na që... A qatë beje, nasë, që shpirtim dhe për atë motra, po dojë... Pra dhe po thimë. A. Qa? Po unë s'ka motër fare të gërderi. Ku ka motër unë edhe? S'ke motër. E s'ka motër. Na, me ndo për motrat e mija. Që është bua la, unë s'po mendoj për motrat e mija që s'kam, do mendoj për motrat e këti që ka. Haj bua la, fare. Na. Qaj kam unë motrat e tua, lekë se lekë e gjithë ardali. Ore, bua la, po i ke qupa qatë gjajërë. Qupa qatë gjajë pune madhe, shumë ljarë. Qas motra sot para qupës qatë gjajëtërë? Se të vjen burri motrës të merë shpinërë. Po burri qupës qatë gjajët, Maksiminimumi do të marri shpinë time. Po me, leta marri. Ha! Qa marri? Po marri shpinë. Na që, shpetë se po marri shpinë. Ku që? Burri motrës, ajde! Qa dhe që të bejtë vajot, se ndimoj do të se kam për të uedhur, da që kam për të vdekur. Avashë se më plasë, që të vdese shere amarë? Që që të vdese, vla? Që të vdese? Po rëjmë kote, vla, gjithë që popull rëjmë kote, vla. Po atë e di dhe u që rëjmë kote, po që të bejme është me facë dhe gjere, mos u hidhe mëri. Do hidhe? Mos u hidhe, na. Andej, Harik, andej, mos u hidhe, që ke, vla, dakor, pa na e pëdorën të pëgëtës. Aj, na e pëdorën. O nëst, e? Po qëm për muatin, a? Po për ty e, për që, për ty e. E mo qaj se erda, takoj. Aj, të keqe vlaj. U është telefoni, arëvë. Alo, kushe që fojnë forte? Kushe që? Që ka? Bë, kushe që? E me nage, jo, unë jam, po e qënë qa gjajtim, do i dhe. Që thote? Kushe që? Kushe që? Alo, po. Kushe që, vla? Beu. Që be? Për qizë be. Për muane? Me idhe shti nga lartë, po është beu palatit që do idhe shti. E la, të dëgjojnë, të dëgjojnë. Qa dojnë? Qa dojnë? Qare? Ure na që? E? I pas ka pa lek të palatit që? E qa përse? E më thot më hidhë se do më prishë shpunë. Qa përre të i prishë si kur do bjesi për palatit, unë për takë të për të bje. E ka pa le, thje mëre. E ka pa le? E për që të bënd ti, a ple e ta shi, x kam koj, kam byllur sa toj. Lare, e kam byll për sot ki, nuk bet. A më vjen keq, unë se kënje e kam byllu, kur thot jetë qare. Për nare, fali vetë, kur drë. Alo, e? Që do ti? Për, u do hidhe, me kam darë mendje, qali këti. Qështë, e? O na, që e po Allah, Allah? Qërë, që të ti? Që e po Allah, Allah? Që thot, e ka palati pa le, mo hidhe, si kur jam unë kreta pashkjet, jep le e këtit. Që e po Allah, Allah? Që të ti? Alo, që të ti, Allah? I ka lasi... Që të ti, do t'japin në gjeqë? Që po Allah fare? Që thote? Që thote do t'jap një papartament. Që duha unë papartamenti për mehere atje? Unë ka për të vdekur, Allah. Alo, këto nuk mi theti mua. Djap është papartament, ti? He? Po ikim. Jo, vash. Po unë që po e mbaj. Dua dhe unë një. Nuk do me apshua. E lëshova. Na që ikidu. E lëshova. Dakërt. Dakor, do më japi, hajtu. Mirë, te ikë unë? Dhe gjë, e se jam telefon, falë, ikë, vazhdoj të bërë, hajtë. Alo! Jo. Naqja, vajti për të vdekë, për të vdekur! Naqja! A të pashtore!
Hajde poshtere po Allah. Çka ka Allah? Hajde re më vdisore, hajde këtu se do na japi apartamente re qen. Çe duam un apartamente re vllah. Çi do fusu brenda? Lopën, un s'kam lek paguaj dritat vllah. Ky s'ka lek për dritat, ç'i s'ja bën? Do t'japi të gjitha me gjëra brenda thotë lere, lere ti. Po ti merre apartamentin edhe ma jep mua vdis nese, ç'a keti? Po mirë. Merja pa apartament. Po det të vi dhe un nese të shty aty, vetëm merre. Do ta bëjmë kështu. Dakord. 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 Ula. Në rregull, do hidhet tek ai pallati tjetër. Hidhet te qytetri. Te qytetri këtu. Çfarë? Pa? Pa? Çfarë thot? Pa? Ku jeshe? Pa? Ku jeshe? Dale njëherë re. Pa? A nuk bëhet. Pse? Mirë vëlla, ik, ikse e sqaroj njën. Ha, të ka që vëlla, që? Që thot? Thot që nga këtu e deri këtë blokën, këtu i ka qy dhe janë tërë paleje. Tërë paleje, tërë palate? Po, tërë palate paleje, kështu që nuk e qa bënë. Se i ka një kat me leje, 5 kate apo 10 sa janë, i ka paleje fare. Po, punë madhe që duon, për të vdekur ka me sigur dojnë, nuk e që qopër në burdozart. Ori ka palere sot letrat numrojnë re, do thonë njerëzit u hodh, letë kështi ti idhësh nga kati dhjeti, a i një katë ka me letë, do thonë njerëzit u hodh nga kati paru vra. Sot letrat numrojnë, o vla. Qyshe? Pra ndaj thot vla jo, që më hitë. Qo vla? Hidhë në i vënd tjetër. Po mire jo, hidhë në të që tjetër, o vla. Kush tjetër? Jo, që 10, 15, 12, 17. Që lulishtja, thot ti? Ku lulishtja? E palate, vla. Kush është palate, është lulishtja, ri? Që palate, vla? Ore, është lulishtja, lere, qa është ngritur atja, ty është lulishtja. Ku lulishtja? Lulishtja me letra, është me letra. A me letra lulisht, Po, po ere, vla, pra ndaj pëtëm. Po mire, jo, po idhëm të qytetri. Kush e në te... Pazart, të qymë pazart. Te kopshi? Ku kopshi e palate, vla? Ore, lere, qa është ngritur aty, aty është kopshi, brenda, do thonë vajti na që janë kopshe u vratë, he, gërderi. E do të sa vjetës 30 ca, vajti në kopsh u vra. Qa shi, të të të... Kopsh ka lëmash 24? Po kështu është me letra, sot letrat numrojnë atë keqë vlajtë. Po që betë, mos jetë vend për të hedhur, për të vdekur, as për të vrarë vetë. Po mire atë ikin Tiranë të në të idhe, më tja palatë me lepë. Po që është bua la, njërë të Tiranës po vinë gogolas, po flenë se po u shambi shpiti, dhua të vjuhën të vdekur. Pra ndaj të vdekur, të vdesësh në mënyrë kështu, ti një dale, ti një... Qa dire, ha? Ti një toze se e gjeta, në mënyrë ti një toze se... Qa është kjo? Mos ti shkënjesh njerëzit. Qa është kjo, vla? Ti një toze? E. Ti një toze është, jam unë këtu? Je. Je ti aty? Jo, ti je aty faktikisht. Po. Ashtë. Jam tu. E... A kjo është ti një toze, vla? Kjo është ti një toze. Mos ti shkënjesh njerëzit, tashere. Qa thua? Mos ti shkënjesh njerëzit fare. Ti shkëqare? Ti shkënjesh, vla? Ere, ti shkëqa, po dhe. Ti shkënjesh, qa, ti shkënjesh. E që do me thënë kjo? O, që është bua lërë. Jam unë këtu? Po. Ti e aty prapë. A, le, e mora vesh. E është do me dhe kur jemi ofër nga lartë, që do i dhe mund. Ere, bua lërë, shkënjesh, është gënje, me shë para. Shkënje, gënje, shkënje. E mora vesh, e mora vesh. Pra nda po thëmë, të ftesës e mënyrë të citoja si vdi që vojokushi. Vojokusha? Vojokushi. Ere kush po them? Ore vojo kushi? Pa kush vojo se me akë dhe? Ore si shtem i las pipti, vojo kushi? Po las pipti që ma kujtove. Qa? Po që kur të hypin që ati të las pipti të unë, hidhem vdes të unë? E? Qështë duha? Se di aje ka me leja di aprishin ati. Qështë di aprishin e las pipti që ka me leja di aprishin dhe këtë palate që pa leja nuk i prishin e? Ore ti nuk kupto nga pluralorizmi ere, fare. Qështë? Me leja nuk do me dherë me leja shpijare. Kus? Me leja do me dherë që ka leja policia për ta prishur ere, buala. Qa dojnë dje? Që ka dal balozi ati në Tiran, po i rafshon të gjitha. Po jë ngërderi, jë ngërderi, po ne që do be me amos gje një njëri ju një taras për të hedhur, Allah. Ishi mirë me shpipe, prandaj të them, prandaj të të laj, që jeta është e bukur, është me lulishte, me parqe, më vdisë oti, vdisë nesër. Qështë të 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 të